Sa numër me pas ta kishin lanë 111 na kanë dalë do gazetarët për kanë herë kanë bo ka pak hajgore, Berat Buzhole, po, do. Kanë bo një farë lloj tallje, edhe ja kom bo. A ish gënjy drejt kallza se kom po do komente që ki me lëshu Kosovë, ki me dalë në Gjermani. A është e vërtetë ajo? Po, kam qenë në prag të largimit drejt Gjermanisë, falë një miku tim në Bayern. Po, e kom marrë një vendim. Për çka je zhgënjy që s'kam bo, a kështu? Jo, jo, a ka qenë një pritje ma hershme. A, ma hershme, po. Në gjatë verës kum apliku për vizë. Po. Por që duke po gjithë këtë valë, gjithë këtë orkestrim shumë portaleve, të grupeve në internet, duke më sulmu edhe, unë e vlerësova se e kanë shpreh një farë forme edhe gëzimin e tyre që nuk jam pjesë e kësaj fushate, andaj unë e kom marrë një vendim që mos të shkoj në Gjermani, Po të qëndroj këtu edhe fuqishëm të qëndroj edhe në këtë fushatë ta mbështes Albin Kurtin. Po. E para se me mbështet Albin Kurtin drejt kallzona, a je kon me Hashimin a jo? Se ju Drenica këtë me Hashimin e E kom thonë edhe më herët, e thamë edhe sonte edhe, do ta them gjithë që kam qenë përkrahës i tij edhe nuk është diçka që... Përkrahës i Hashim Thaçit? Duhet më ndje diçka keq. E çka u bo që dule kënej burrë? Duke po gjithë ato çfarë kanë ngjarë, që nga pas lufta e kënej, po folëm për periudhën e pas luftës. Nën menaxhimin e shumë pushteteve që kemi pas, unë e kom vlerësu se ka ardhë koha e ndryshimit, njëjtë kanë vlerësu edhe shumë qytetarë që i dhanë 50% mbështetje. E vërtet, e pashë që je konë në zyre të kryeministrit Kurti, i pashë do fotografi, drejt kallzona, a je konë te ajo zyrja ku i keni me kompjutera, ka pas thonë Florin Krasniqi këtu në emision të one, e kanë një zyre edhe dhe kompjutera ku i shohin gjinën. A je konë qaty ti a jo? Nuk besoj që Vetëvendosja ka naj zyre që... Ja, keni një, keni Facebooka fals, ju kur të lyni si kines, dini o po? Jo, Facebooka fals, kanë pothuajse në të gjitha partitë. Ama, është e zyrja, drejt kallzo. Unë nuk e kom pa atë zyre. Nuk jo. me thonë diçka që s'e kom pa vetë. Nashta janë prish kompjuterat, se më të jam ka pas thonë Florini. Po, nuk besoj që ka pas ndonjëherë. Ato janë thjesht spekulime. S'ko? Jo, nuk ka, absolut. E, po menoj, gjuha që po përdorin, domethonë, veçanërisht njerëz të lëvizjes Vetëvendosje, a pajtu ti me atë gjuhë, Albert, për shembull që ky shpiunin, që ky shkavi, që ky idioti, kjo me Radojçiqin, kjo me Shehullin. Me gjuhën e vrazhdë që përdoret, duke përdorur terma, terma siç janë tradhtare, kriminele o të nuk pajtohna me asnjë parti dhe me simpatizant e asnjë partive. Bile, bile, kisha pas shumë dëshirë, Kamera, po, ka kamera, bravo. Shumë dëshirë kisha pas që të nisim hapat e parë drejt vetëdijësimit dhe të tregojmë kujdes, edukatë të madhe në ato çka i shprehim edhe çka deklarojmë. Bravo. Pavarësisht cilës parti i takojmë, unë vetë personalisht kom bo shumë gabime gjatë postimeve, gjatë fjalimeve të mia, po që kërkoj falje publikisht sepse nuk na bën nder as neve, edhe është Një njollë e zezë që mund ta me ja pasu edhe brezit. Për shembull burrë është një farë faqja, mu që jam ka ra në sy se ka shumë, Dardania e madhe burrë, aja ta bën Ramushin ta bën shpion, Hashimin shpion, Kadri Veselin shpion, Daut Haradinaj, njerëz që kanë luftu, që kanë çliru këtë vend shpion. Ka Kush e çliroi këtë vend o burrë? Ka shumë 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 faqe njëjtë se tash më Taram kishin qitë edhe mua aty po demek. Po ti ceke Unë ty ju prinja, po di dy qysh. Për mua është nder mi prinja, po dera Ramush Haradinaj se unë s'jam niveli i Ramushit, po. Mos e nal, ka edhe shumë faqe edhe shumë grupe të orkestruara që e sulmojnë pareshtur Albinin. E po, vërtet. Unë po tham. Po ja, unë jam edhe kundra atyre burrën, po tham, po tham. Unë e dënoj çdo sjellje të tillë. Kjo askuj Albert për arsye se domethënë nesër pas nesër një ndërkombëtar me po me po Albin Kurtin me një zno që shpithojnë këta serbisht të Serbijës, ose me një shajkosh. Që më kanë vendosë edhe mu po, shumë herë. Kjo nuk më bën dam mua, as Albinit, kjo i bën dam shtetit o burrë. Kjo është e përveç shtetit. Shtetit edhe mendësisë shoqërisë tonë. A po kupton, e ke edhe domethënë edhe dashuria ndaj një domethënë partie politike të caktume i ka ato farë kufit e vetë, jo mu bash mu tranu ketë. Ndëgjë është në kundërshtim me vlerat, idealet tona. Kush e ka pru qëtë diskurs, Albert, se shpesh ja kanë lanë juve që e keni pru diskursin anti-UÇK, për shembull. Ndëgjë, nuk e besoj që ka mujtë me ngrit një diskurs nga lëvizja Vetëvendosje. Jo nga lëvizja, nga njerëz të cilët e përkrahin. Po, absolut as nga njerëz. Jo, burë,